Jo vetëm që nuk do ndalojnë, po do të shohen duke filluar nga java tjetër, janë dy denoncime shumë të forta që do të shkojnë të gjitha instancave. Një nga arsyet personalisht, kjo është mendim personal, që i çoj këto kallëzime në këto institucione, është se mungesa e reagimit të tyre fakton për çdo njeri që ka pikpyetjen më të vogël dhe këta që e ka pikpyetjen më të madhe për këto institucione, që këto janë të kapur. Dhe prandaj ka rëndësi që denoncimet të vazhdojnë, por duhen ndjekur denoncimet me kallëzim. Duhen ndjekur denoncimet deri tek institucionet. Janë të faktuara që mos përballeni me akuzën nëse për denoncim të rrem. Shiko, se ai, tani duhet të fortifikoni denoncimet tuaja. Jo, s'ka nevojë. Se besoj se keni një lloj frike nga presidenti Saljani. Ajo do kishte rëndësi nëse Ervin Saljani do të ishte dënuar me drejtësi. Ai s'ka bërë kallëzim. Po gjithsesi i dënuar është. Po, nuk e kanë dënuar sepse ka shkelur ligjin. Po e kanë dënuar politikisht. Foni ju, ky është interpretimi juaj. Ne si ta bëjmë kallëzimin e mirë, si ta bëjmë kallëzimin e keq? Ju do të jeni të rrezikuar. Nuk ka rëndësi. Po ata kanë marrë, un po ju them, nuk ka gjë më të rëndë se mund të ndodhi një vendi kur ti arreston pa prova, pa fakte, liderin e opozitës, kur ata kanë bërë atë. Pra ai trembur me qenë se zoti Saljani ka një ngarkesë penale sot. A e shtrëngon kjo opozitën të jetë më e matur në bërjen e denoncimeve pasi e shkriu një kazus tashi për dënimin e denoncimit të rrem se nesër mund të thashë jo vetëm që nuk e ndalon, por në javën që vjen. Nëse ka prova ti më përballesh me padi për kallëzim të rrem. Çdo kallëzim e çojmë me prova. Çdo kallëzim ju e dini se ne i kemi nxjerr dokumentat dhe publikisht. Po ishte një denoncim publik. Për këtë çështje. Po ju arritoj. Pikërisht për këtë çështje që ne të jemi të mbrojtur dhe nga opinioni publik, por edhe nga prokurorët që kërkojnë të fshehin prova. Ju e dini fare mirë që këtu ka prokurorë që fshehin prova dhe do dalin javët në vijim përgjime të prokurorëve se si kanë fshehur prova për shpërtuar kriminal. Do t'i shikojmë. Ne këtu jemi. Se pavarësisht që ju thoni që është një vendimarrje politike, zoti Saljani sot mban ngarkesën penale. Po pa jo penale, politike, morale, dhe është në këtë rast edhe i cenuar politikisht. Po, dhe gjithçka tjetër. Dhe këtë e bëjnë për një me një qendrim politik, jo juridik. Ata kanë përdorur gjykata dhe i kanë kthyer gjykata në asete të pushtetit. Jo në asete të shtetit. Gjykata duhet të jenë asete të shtetit, ku qytetarët janë të mbrojtur. Ju a kam dhënë shifrën këtu më përpara dhe ju a jap prapë sa herë të mftoni. 85% të gjyqjeve midis qytetarëve dhe pushtetit përpara kësaj reforme fitoheshin nga qytetarët. 95% sot fitohen nga qeveria. Jo nga qytetarët, për shtëpinë, për tokën, për pensionin, i fiton gjitha qeveria, kjo drejtësi u bë për të mbrojtur qytetarët nga pushteti, apo për të mbrojtur pushtetin nga qytetarët. Dhe ajo çfarë thot zoti Kikia me shumë drejtë, është pyetja që ngrihet jo vetëm për opozitën, por ata kur e bëjnë me opozitën, mund stepen dhe të tjerë, të cilët mund mos ta kenë hapësirën që kemi ne mediatik.